A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Falënderim dhe Allahu xhalla fi ulaitin ne beqatoim beqati të shumta. Salatu wassalamu qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Vazdojmë legjëratën e radhës me pikën tjetër të udhëtimit drejt Allahut subhanahu wa taala. Pasi që cekëm dy legjëratat e fundit të parafundit hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, momenti i vdekjes së njeriu, dhe pastaj si shpjegim i këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmendëm disa fjalë të shkurtra, një recenzim të shkurt rreth poezisë së Zejnul Abidin rahimahullahu ta'ala. Dhe ishte pika e fundit që cekëm e rrugtimit të njeriu drejt Allahut subhanahu wa ta'ala, momenti i vdekjes, momenti i dorëzimit të më të shtrenjtës që e ka njeriu në këtë botë. Ajo është dorëzimi i shpirtit Allahut subhanahu wa ta'ala. Dorëzimi i shpirtit Allahu xhalla fi ula. Lusëm Allahun që Allahut në mundëson ta kemi të letë dorëzimin e shpirtit. Dhe pastaj vjen etapa tjetër apo pika tjetër e rrugtimit drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Ajo është dënimi apo kënaqësia e varrit. Dënimi apo kënaqësia e varrit. Thot poeti: Sa'altu ad-dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu, faqalat li aqama al-qawmu ayyaman wa qad rahalu. Faqultu wa ayna atlubuhum wa ayya manazilin nazalu, faqalat fil quburi thawwu ruhanan billadhi fa'alu. Billadhi fa'alu. Thot, i pyeta vendbanimet dhe shtëpit që të më informojnë për të dashurit e mi. Fëkalet, më than, ata ishin disa qaste në këto vende dhe vazhduan udhëtimin e tyre. Fëkultu fa ejna atlubuhum, u thash e ku ata ti kërkoj. Wa ayya manazilin nazalu, dhe në cilin vend qëndrim kanë pushu. Faqalet, than, fil quburi thawu, drejt varrezave shkuan. Peng të veprave, peng të veprave të tyre të cilat i kanë bë në këtë botë. Po, kjo është tradita e Allahut subhanahu wa taala në tokë me njerëzit. Ayyamun ma'dudat, si çështja e Ramazanit, disa ditë të caktuara, disa ditë të numëruara. E që ka transmetime që popujve para nesh, kur u është thënë se do të vjen një ummet ka fundi para kiametit dhe kanë me jetu 60 dhe 70 vite, kanë thonë, si kur të kishmi qenë si ta, do t'i kishmi ba sejsh dhe Allahu të në kohën. Dhe s'do t'i shmi ngritë asë njëherë, duke i ba sejsh dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Dënimi dhe kënaqësia që njeriu e shion në varën e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të kam në hadithin, na informoj neve që kur njeri unë elshojnë në varë dhe përmendëm se si është varë si pasurinit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha kur elshojnë varë vinë dy melaqe, eswedani, ezrakani, dy melaqe të zi dhe të gjelbërt. Kështu ka ardhë në hadithin. Dhe e marrin pyetje njeriu me një pyetje trishtuese. Edhe për të mirin, edhe për të keqin, vin fotografinë e njëjtë.
Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam yaq'udanihi e ulin dhe e marrin pyetje. Dhe besimtari e ka pak më lehtë. Ja lehtëson Allahu subhanahu wa taala. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Allahu i forcon ata që kanë besuar në këtë botë dhe në botën tjetër me fjalë të fuqishme të vërtetë. Allah na bashkë tyre. Dhe e cekon rastin e munafikave dhe jo besimtarve dhe njerëve të këqij të cilët thonë kemi dëgjuar diçka që kanë thënë njerëzit edhe na e kemi përsëritur. Dhe pastaj thërat një thirrës prej qiellit an kadhaba abdi, gënjeshtar ka qenë robi im. Dhe pastaj e marrin me laçet dhe i bin me një tokmak në mes të ballit. E dëgjojnë pisklimën, dëbërtitmën e ti, të gjithë, pos njerëzve dhe gjimve. Si kur të dëgjoni njerëz edhe gjim, kishin më rotë fikt për mos të quas njëherë. Pra kishin me vdek prej trishtimit që e ka. Dhe argument tjetër është, hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur në mëngjes në kësi mëgjlisi, në kësi loj mëgjlisi, pas mëngjesit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas namazit sabat, e kishte zakon me i pyetë sahabit kush prej juve ka pa ndonjë ëndër. E një ditë për ditëve, asnjë prej sahabive nuk ngriti dorën me informuam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, unë kam pa, kurse ëndrat e pejgamberve janë shpallje nga ana Allah subhanu wa ta'ala. Hadithi gjatë, besoj që e kini dëgju të gjithë, tha që erdhen dy veta më morën dhe me urdhrun me ecë për para, derisa unë gjita rreth një kodre, e ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njeri shtrit për toke dhe një tjetër te koka e tij me një gur të madh duke i mshu kokës. Në moment, thot pejgamberi, në moment që i dilnin trut jashta, thot këti që i mshojke i bike guri. Kur shkonte me marr gurin, u kthente, truti ka ndarë rapet në formën që i ka pas. Përsëri fillon të mi mshuhe. Përsëri kur i dilnin trut, shkonte gurit e poshtë. Shkon të e mirë të gurin, kur vind të apet të rrund në vend. Dhe kështu me radhë. Dhe për nga vise se më ka pyt, kush është kë? Ata kanë thonë, etë se dhe mos pyt. Dhe pastaj ka po njerës të cilët djegën në zjarë, njerës të cilët janë të varët për këtë pjesën këtu, që u ka hi, si qurë në gjuhë Shqipë, nuk e dinë, që u maqedonë është kukë, kukë që në gjitëm këtu, e i kam rriterin të kafka e kryës, i vartë për druni, dhe për e stam ka pëjtë kush është i ka thonë, mos pëjtë, e ka po për e stam një person i cili është i gjytur me një lumë prej gjaku, e i cili është përmbys në tu, i ka pi prej gjaku, dhe ka pëjtë kush është i ka thonë, edhe mos pëjtë. Teri sa në fund të hadithit, e shef një plak të mirë, të bukur dhe rreth ti, fëmi të shumë, dhe pëjtë për ta, me lash i thojnë ecë edhe më spyt, pasaj vinë me një palat shumë të madhë dhe fillojnë me lachet me informua dhe fillojnë këta dy njerës që kanë qenë me lachet me informu për nga mbejnë së sem se qka ka qenë historiku i njerëzët cilët i kemi raku për rrugë. Thotë se e përket të parit të shoj njeri i cili nuk e falë namazin, kur të alëshojnë varë dhe kur të largohen njerëzit, kur të alëshojnë varë, pas ishtë ta marim pytje me lachet, a i se ka falë namazin, prej që ati momentit që e marrin pyetje me laçet dhe e lanë, kryet procedura e pyetjes dhe përgjigjes me munkerin edhe nekirin, nga kjo moment vjen një me laçet dhe me këtë gur i sel terin kiamet. Ta man i dalin trunt jashtë i bje gurit, tu e marrë gurit i vinë trunt edhe njerë, apet fillon mi më shumë krye, kjo është denimi i njeriut i cili flen nuk e falë namazin. I cili flen nuk e falë namazin, denimi i ti në varë ka me qenë terin kiamet me gurit në kryet mi më shumë. Dhe kjo është për argumenteve të dënimit të varrit. Dhe është ai njeri i cili ka marrë kamatën, është ai njeri i cili është përmbys në ujë i cili ka qenë me gjak. Që çdo herë që ka dashur me dal jashtë ujit, thotë pejgamberi sa ndigush pi jashtë jam shojke me gurë që mos më dal. Dhe hynte mrenda dhe u përmbyste. Dhe kjo është dënimi i atij njeriu i cili ka hangër kamatën në varrin e tij, deri në kiamet ka mund përmbys në gjak të njerëzve. Që ka hangë pasunë e njerëzve.
dhe është dënimi atij njeriu i cili ka bën zinë, ai person i cili është djeg, që ka pa me sam, ka thonë ai njeriu që ka pa me në furr duke u furr dhe duke u djeg, ka thonë kjo është dënimi atij personi i cili ka bën zinë deri në kiamet. Ai cili ka prish agjërimin, ai cili ka prish agjërimin, dënimi i tij është i vart për këtë kukën, drunin, ndru dhe dënimi i tij është deri në kiamet. Dhe dënime të ndryshme për njerëz të cilët ka transmetime për nënën e cila si ka dhënë gjinë fëmijëve, që dy gjarpni e kafshojnë gjinë e saj deri në kiamet. Allahu na ruaj. Po këto janë dënime të varrit. Kurse prej kënaqësive të varrit, kena cek hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që kur njeriu i përgjigjet let me laçeve, që Zoti im është Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është rob i dërguari i Allahut, të cilin Allah ka dërguar tek na si pejgamber dhe Kur'an dhe feja jonë është feja islame, dhe pastaj me laçet pas këtyre pyetjeve, pas pyetjeve dhe përgjigjeve thonë, "A çka veprove me këtë detyri që e dije?" Domethënë lexova Kur'anin, pasova pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe kështu me radhë, pastaj kam thirrë një thirrje prej qiellit. Dhe ka me thonë, en sadaka abdi të vërtetën e ka thonë robi im. Shtroja një ati me sende prej gjennetit. Hapja një ati varin saj shesyni larkë. Hapja një ati një dritare, ta shëf vend në ti në gjennet, dhe ti vim prej knacive gjennetit në varë. Ti vim prej lezeteve gjennetit në varë. Pro kjo është prej lezete dhe knacive që njeriu i ka në varë. Thati bën kaimi, rahimu Allahu ta'ala, në libën e tjerë ruh, o imma jenë bëgji e ju alame anna adhab el kabri hua adhab el barzakhi, fa kullu men mate wa hua mustahikku lil adhabi na lehu nasibuhu minhu kubir au lem yukbar, fa lau akalat hu siba'u au uhriqa hatta sara ramada wa nuswa fil hawai au suliba au guriqa au gariqa fil bahri wasara ila ruhihi wa badanihi min al adhabi ma yasilu ila al kuburi. Thot, çdo njeri i cili vdek, ajo që duhet të dihet është që çdo njeri i cili vdek dhe ajo është meritor për dënimin e varrit, ajo është meritor, e ka meritu me dënu Allahun varr, thot, ata do të kaplon dënimi i varrit, u varros apo nuk u varros, është i mbytur në ujë, është i krytzuar, e kanë hank e gërsirat, është djeg dhe kanë marrë fryma, ai dënohet. Ai dënohet. Dhe ajo interesante që e patëm një pyetje një ditë, thot: "Wasala ila ruhihi wa badanihi min al-adhab ma yasilu fi al-qubur." Dhe atyre, dhe këtyre njerëzve, e ka hanë kafsha e gërsira apo u ka djeg dhe ka marr frima, çka ka mbet pi trupit të tina, apo u ka mbyt ndeti, apo u shkrytzu dhe nuk është varros, i arrin, nëse ka qenë meritor, i arrin dënimi këtyre njerëzve në shpirtin dhe trupin e tyre, njëtë si u arrijet atyre cilët janë në varë. Dhe të kom atë fjallë në Ibn Tejmijës, rahimullahu ta'ala, që tha që esenca e dënimi dhe kënaqësisë së varrit është tek shpirti i njerëzit, e që ndonjëherë shpirti me trupin bashkohet dhe arrin edhe trupi diçka prej kënaqësive apo prej dënimit të varrit. Allah na ruajt nga dënimi i varrit. Kisha pas një lutje, mu largu pi murit, që mos më flet, mos i shkoje hoç. Kjo për shkak të cilën kena ardhë. Të gjithë, pa përjashtim. Cilat janë shkaqet, do të cekim disa prej shkaqeve, që e bëjnë njerijun me qenë prej njerëzve që përjeton dënimin e varit, apo knatësin e varit. A njeri cili ka lezet knatësin varit, ka bo shkaqe për shkaqe kaktëve. Dhe njëjtë njëri ju i keqë. Allah në ruajt, më speqenjë për këtyre dyve. Në cilat janë shkaqe që e bëjnë njëri ju në mu dënu më varë. Thot i bën kaimi, rahim e Allahu ta'ala, emmel mujmelu fe innehum ju athëbune ala gjehlihim billahi, wa idhaatihim li emrihi, wa artikabihim li measihi, fe la ju athëbu Allahu ruhan arafethu, wa ahabethu, wa mtethlet emrahu, wa gjtenebet nehjehu, wa la ولا بدنا كانت فيه ابدا فان عذاب القبر وعذاب الاخره اثر غضب الله وسخطه على عبده فمن اغضب الله واسخطه في هذه الدار ثم لم يتب ومات على ذلك كان له من عذاب البرزخ بقدر غضب الله وسخطه عليه فمستقل ومستكثر ومصدق ومكذب.
Thot Ibn Kajimi, rahimahullahu, ta'ala, sa i përket dënimeve të përgjithshme, në që se flasim në aspekt në përgjithshme të njëriju të cilët dënohet në varë, thot, ata dënohen për shkak të ignorancës së tyre që e kanë për Allahun. Për esenca e dënimit të njëriju të në varë, apo në gjëhenem, Allah në arrujt është për shkak se nuk e njofin Allahun. Për shkak se nuk e njofin Allahun, dhe na kena tekë. Kur themi nuk e njohin Allahun, nuk kanë dituri për Allahun, nuk është për qëllim informacioni. Nuk është për qëllim me pas informacion për Allahun subhanahu wa taala. Është për qëllim me pas dituri, dritë, e cila të largon nga ajo e cila ka ndaluar Allahu dhe i vepron ato të thotë ka thënë Allahu më i bën. Për shkak se na kena shumë informacione, na e dim që Allahu na shikon, Allahu na vëzhgon, Allahu ka dërguar melekët te na, nga e djatha dhe e majta shënojnë për neve. Allahu është i informum holësisht për çdo sen që na veprojmë. Megjithatë na i shkelmi kufit të Allahut. Kjo do të thonë që na nuk kena dituri, na kena informacion vetëm. Na kena informacion. Dituri kanë thonë dietar prej muslimanëve të parë. Dituri është ajo dituri e cila bën me pas frikë Allahun subhanahu wa taala. Përderisa ti ki dituri dhe s'ki frikë Allahun, kjo nuk është dituri. Kjo është thjesht informacion që ka veçën argument kundërtetit në gjykimit. Pse? Për shkak se Allahu tha inma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Unë thash largojini pi murit kët. Inma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama mad vërtet. Mad vërtet. Prej Allahut friksohen ulema, ata që kanë dituri. Inma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Me të vërtet prej robët se kanë frikë Allahun, janë dietarët. E tash në qofë se ti ki dituri dhe si ki frikë Allahun, do me thonë s'ki dituri. Se Allah e po thotë, ato kanë dituri edhe i tutën Allahot. E ti kur ki dituri edhe si tutësh Allahot, ti s'ki atër dituri. Ti ki informacion dhe na kina informacione. Dhe na jena të mosh me informacione. Mirë po ende së shfut drita në zemrat tona. Thamë në aspekt në përgjithshëm. Në kena besimin, në kena iman. Kur flasim për meselën, kur na i bëjnë atë gabim Allah, kur na i shkrimi një kufit Allah, kjo argumenton që na i kena dzbeht, na s'kena dituri, kena informacione për Allah, spontane. Ose, e kena cek atë shembulin e fitilit të dritës e të lampës për mi. Tësha fitili ekziston, tësha fitili është ilë shumë, terin full, maksimum. Fitili zjarëmi, që ka që shimat? Ama lampa e cila është për mi, lampa e cila është për mi fitil, gjami e cila është për mi fenerin, që që ki gjami është shumë i zi, është katran i zi, dhe nuk e let kjo drita të reflektoje për jashtë. Nuk e let që drita të reflektoje, e që kjo e zeza, janë mëkatet tona që na kanë bulu zemrat tona, dhe nuk e let drita të reflektojnë për jashtë, në gjymtyrët tona. Na sikur ta kishim pastru të jashtë, sikur ta kishim pastru këtë lampën, këtë gjamin, ta pastrojmë mirë, pastër, kristal, pastaj drita dhe pak me qenë, mjafton. Dhe kjo është realiteti që kam pas sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka ardhur Dhamami ibn Thalebe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i ka thënë, ja Rasulullah, i ka thënë, a Allahu të ka dërgu tyja? Kale Rasulullah s.a.s. Allahumma na, po Allahum ka dërgu mua. Thot me qka ka dërgu Allah? Allahum ka dërgu me thonë, la ilahi illallah Muhammed Rasulullah, me fal namazin, me thonë zekatin, me agjeru Ramazanin, me shkun haqë, shko mundësi. Tha ja Rasulullah, unë dëshmoj se nuk ka zotë të cili meriton të adhurojt pas Allah, subhanu t'la, dhe se ti e i dërguar i Allah. Unë e kam i vepru këto të cilat mi ka bo obligim Allah. As nuk shtoj, as nuk paksoj. Salamu alaikum, edhe ka hejt. Për asam ka thonë, kush donë mu gëzu, duke e po një banor të gjenetit cili ecë mbi tokë, ta shukër e që ta. Që ka që? Që diturim jaftu shme sa mi sosë obligimet e veta. Edhe ditën e mirë. Ama, ajo lampa që ka pas, ka qene pastër. Dituria pak. Dituria pak. Informacionet pak. Po mjaftu shme sa me shpëtu nga dënimi Allah së më të na. E tek na problemi është të kjo lampa e zezë. A na kina kumceku në shpesh që na ndoshta dina hadithe, edhe ajete, edhe fjallë djetarve, ma shumë se një prej sahabive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka ardha e ka ngu njerë, ka nejtë me zgjitë edhe ka shku së shkëthima asë njerë ndoshta. Ose është këthima 20 vjetëve.
Një arkare ka të gjuhë, ama ketë këtë periudi ka përmbajt kësa. Ka thamë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e që ma e qartë jetë qështja, e që ma e qartë jetë qështja e kësër lampës dhe dritës, ka thamë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në qoftë se ju urdhëroj, në qoftë se ju ndaloj nga diçka, ndalohuni. Qoftë i thamë mëse ba, mëse ba. Në qoftë ju ndaloj prej diçka, ndalohuni. Në qoftë se ju urdhëdoj me bu diçka, veproni sa të kini mundësi. Të gjunaat që kanë thonë sa kini mundësi. Të ka thonë me prej, me njerë. A te punë të mira, veproni sa të kini mundësi. Do me thonë, sa të kish mundësi, ban punë të mira. Veç gjunaat më zbanë. Veç këtë zezë zemë është janë gjithë, zemë rëstane. Edhe pak me qenë dritë, pasaj ka me kohë maftushëm. Të qoftë se është terë i mafë. Dhe është një fitili vogël, fitili vogël, as një centimetër. Fitil 1 cm, sa ban drit, valla ban shumë drit. Ban ket, mjafton që aty në mes me lan, në që këtë hapsir, të, e cila është gjamia, mjafton në mes me lan që atë fitil, kina me po, se cilin një tjetërin, ftyr kina me po, pastor kina me po, mirë kina me po. Ka me qenë mjaftu shumë, edhe pësë është fitili shumë i vogël. E sikur të avoj fitilin e fenerit të madhë, gjymës metre, dhe përmi të avoj një kalanosë, Ter, burg, zi, sjep, nuk jep drit. Si e ki vnu pengesën. E vallaj, pengesat janë shumë të ndoja në zemrat tona. Dhe krejt defekti, i gjithë problemi është të kjo lampa cila vnohet në bifitil. Të këto mëkatet të cilat në kanë rëthu zemrën ton dhe nuk elan, nuk i japin shantë dhe hapsir diturisë dhe informacionet që kina në zemrën ton me pasë reflektim nga jashtë. Nuk e lanë, e pengojnë. Vallaj, për kështë ka këtë cekë edhe mbramë të ravi, dhe e kina cekë shpesh, që na maksimumi, si do mos në të mujtë, të ditë e fundit të Ramazanit, maksimumin, të bëjna të lypë në të Allah, që Allah të në i falë mëkatët. Për shkak se ketë problemi, defekti është të mëkatët. Tha Hudhejfe i ban Jemen, radiallahu anhu, njeri ju e ban një pun të keqë. Për atë punë të keqë që e banë, i shënohet një pik e zezë në zemrën e ti. Për një mëkat që e banë, një pik të zezë në zemrën e ti. Deri sa zemrë e ti të shëndrohet sikur një dele e zezë. Së një dele, apo një dasht i zi, kërë shëtë, një kafsh e zezë, korbë e zezë, që ashtu të botë zemrë. A ka mundësi pastaj me lanë, me reflektu dituria? Së mundët. E të kam fjallin ati djetarit për Selefit, që i ka thonë Abdullah ibn Barek. Abdullah ibn Barek e thotë, e kena bitë ibn Wirdin, rahimullahu ta'ala. A ka mundësi me shiju lezetin e imanit a njeri i cili i banë mëkat Allahut? Ka thonë jo. Edhe aji i cili e banë, edhe aji i cili banë, se ka bo, po të donë me e bomë, edhe aji nuk e shijan. Aji që e banë, së botë ma betë. Ai që e ban zbatë më abet. Edhe ai që don, i jep zor me e ba, edhe ai nuk e shion. E thot i bën kaimi, njerëzit dënohën në varezat e tyre, në zjarë në gjëhnemit për shkakt ignorantës që e kanë dhe Allah, nuk e njofin Allah, për shkakt largimit, apo për shkakt të këthimit shpinës që ja bëjnë urnave dhe ndaleseve të Allah s.w.t. dhe përshkak se i shkelin kufit e Allah s.w.t. duke i bëmë mëkate. Thela ju adhibullahu ruhan arafet hua habet hua mtethele temrahu wa gjitenebet nehje. Thot Allahu, asse si nuk edenon një shpirt i cili e ka njoft ata, e ka dasht ata, i është nështru ati, është ndalu nga ndalesat e ti. Wala bedenen kenet fihi ebeda, dhe Allahu asese nuk e dënon një trup i cili e ka njoftë Allahun, e ka dashtë Allahun, i është nështru Allahun, është ndalu nga ndalesa që i ka ndalu Allahun, subhanahu wa ta'ala, fa inna adhabel qabri, wa adhabel akhirati, atharu ghadabillahi wa sakatihi ala abdihi, dënimi i varit, dhe dënimi botës tjetër është prej gjurë mësë hidhërimit të Allahun ndaj robit të ti. Ekziston kjo për shkak se Allahu është hidhru me robin. Tha Allahu është hidhru me robin për shkak që e ka shkel kufit,
فمن أغضب الله وأسخطه في هذه الدار ثم لم يتب ومات على ذلك كان له من عذاب البرزخ بقدر غضب الله وسخطه عليه. Thot, e kush e hidhron Allahun? Kush e hidhron Allahun në këtë botë? Thot, dhe pastaj vdek duke mos u pendu. Allah na bof në vdek të penduar. Dhe vdek pastaj duke mos u pendu. Thot, ati do t'i arrin në varë prej dënimit, varësisht sa e ka hidhru Allahun subhanu wa ta'ala. Kashtu, kush kashtu, ka paksu, kush ka paksu. Ka qenë besnik, kush ka qenë besnik, ka qenë gënjështar, kush ka qenë gënjështar. Dhe pastaj fillon me tregoj Ibn Kaimi, rahimahullahu ta'ala, në aspektin detal, se kush dënohet në varë, ai cili ban, që i mbart lafët, ai cili pi alkohol, ai cili ban këtë, ai cili ban këtë, dhe shumë vepra që njerëzit ja bëjnë, karshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, shkaqet të cilat e bëjnë që njeriu të dënohet në varr. Si thuni jo, cili është shkaku kryesor? Cili është shkaku kryesor? Dhe që dietarë çdo herë e renditin të parin që e bëjnë njeriu me qenë prej njerëzve që dënohen në varrët e tyre apo zjan xhehenemit. Fillimisht në varrët e tyre, pastaj edhe dënimet e xhehenemit. Si thuni jo? Cila është e para? Shirku. E para shirku dhe kufri. E para dhe kryesorja. E para në rënditje nga ana dietarëve çdo herë. Te punë të mira çdo herë tauhidi, e para, fillimisht. Te punë të këqija e para shirku çdo herë fillimisht. Për shkak se me këta Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë filluar çdo herë. Për punë të mira çdo herë fillimisht me tauhidin. Për punë të këqija çdo herë me shirkun. Për shkak se njerëzit janë gaflet më shumë të çdo disenda. Njerëzit nuk i kushtojnë vëmendje këtyre sendeve. Me i thonë njërit prej neve sot, njëri ka bërë zina me motrën e vet, me nonën e vet, me hallën e vet, nuk di çka, e bëjmë tragjike, vdesim piskeçit, dojmë me e myt. Do të i thonë ka bërë shirk Allahut, pa e mushrik. Ka bërë shirk Allahut. Hajde shalom. A ka, për këtë tjetërën e shfaqim gjelozijen. Ata meselja shirku dhe kufrit është, jemi më përparsor me shfaqë gjelozijen. Për shkak se cënohet Allah subhanu wa ta'ala. Cënohet Zotë jo dhe Zotë jenë. Prej këtë seni më i qmushëm. Në këtë meselja njerëzi, ashtu kanë punu një besimtartë që me mbjellë në zemrën e njerëzve këtanë. Që me mbjellë tane, për mëkatët, tragjike me bo. Për shirkun, kalon letë. I thuhet njërit për njerëzve. Në qofë se njëri shkon bankë, edhe merë kredit, një 1 milion euro kredit, edhe e banë madhë kreditin një gjami, a ka dhe një musliman, me i dopti që kishë me thonë, ha, mirja ka bo. Ketë kanë me thonë, e ka knaqë. Pa ja budala, pa ka men kripe, kuja pranon dhe Allah këta? Me kredit gjami me bo. Edhe bëhet tragjike këta. E bëhet tragjike shumë e madhe. Bëhet tragjike shumë e madhe. E që se i thu, një njeri e kishë prej një kurban të emilat shpijes. Një njeri e pa është të adhru varezat, kishë shku të lytë varezat, pa e rishala. Apo një njeri po ja jep të drejtën, po ja jep të drejtën e vendosjes diku që pas Allahut subhanahu wa taala. Harjon. Ta shko lidhë. Çish be shko lidhë. Po kjo është shumë më e madhe se e parë. Shumë më nuk krahasohet. Nuk krahasohet, për shkak se kjo të nxjerr prej vjes kuqe edhe mos më hi asnjëherë. Të nxjerr jashtë. Kjo nëse vdej kështu zgjat xhehenimit për gjithmonë. Kurse më kati, ki marë kredit, ki marë ata, ki marë ta, dënime, mbi dënime ka këto. O, dënime, na edhim, dënime ma i vogli ka matës, shkrive bo zinamin e në tani. Shtu e mo dënime tjera. Në luft me Allahon, iq. Njët, aji që merë ka matë, ban pun të ka matës, aji që gjendja ti. Ditën e gjikimit, Allah i thotë, merë një shpatë, aji ka shi për lamin e ti.
Po çështo gjendje, Allah ka thon luft. Wa lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasul. Nëse nuk keni lekamat, atëherë dini që jeni fut luft me Allahun dhe pejgamberin Islam. Po tash lufta me Allahun, karshi Allahu dhe pejgamberi ti karshi atyve. Kështu më menon ti luft me Allahun. Luft me Allahun, kur ti je luft me Allahun s'ka bërreqet. O sos ma veti. Secili që ka hin kamat, u ka zallavit. Pa e marë si shembul kamatën, u ka zallavit ta njëtën, së në qoj kryje. Së në qoj kryje njërë se Allah i të mundëson ta lajë dhe të ratohet një dytit të shpja vetë. Së mundë, së s'ka. Pse s'ka për e qërë? Po luft me Allah, së më tërë. Luft me Allah dhe pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kaimin, e tek se njerëzit dënohen në varët e tyre, dhe dënohen zjarë gjehnemit. Te para kësajna, dënohen këtë botë me dënimit të ndryshme, me problemet të ndryshme, mërzijat të ndryshme, katastrofat të ndryshme, për shkak se nuk e njohin Allahun subhanahu teala. Për shkak se s'kan dituri për Allahun. E tham, dituri është ajo e cila të largon prej zjarë mi gjehnemit. Ajo e cila të largon prej gjunaheve. Ajo e cila të ban me qenë i zëllshëm në nështrim dhe Allahun. Ajo e cila të ban me dhonë për parësi Allahut dhe pejgamberit dhe fesë Allahut, paraj qefit ta, para të mirave tua, mi dhonë kësaj për pasi. Në qofë se nuk është kështu, atër nuk quhet dituri, quhet thjesht informacion. E para që e ban njeriu me kon për njerëzve të cilët dënohet në varrët e tyre, është shirku. Allahu na ruaj. Allahu thanë në Kur'an, inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika limen yasha. Allahu nuk fal që t'i bëhet atij shok dhe fal gjithçka pas shirku. Tha Allahu në Kur'an, në surën An'am, ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون أسيكورتي شيتي të padrejtit, zullum qartë, në momentin e vdekjes, se simelatit, ishtrin, duart e tyre, për të anëzjerë shpirtrat, dhe duke ju thonë, el jome të gjizaune, adhebe l'huni, bima kuntum të kulune, alëllaj gajrë l'haq, sot denoheni, me denim të poshtër, të dhemshëm, përshkak të asaj të cilët ju thonit për Allahun, subhanu wa ta'ala, wa kuntum an ajati të stekbirun, dhe përshkak se kini qenë krye lartë, karshi urnëve të Allahut subhanahu wa ta'ala, en naru ju araduna alejha, guduan wa ashia, wa jo me të kumu sa'atu, adkhilu ale fir'auna, e shet dhe l'adhab. Thot, ata, para qitën para zjarët, në mëngjes dhe mbrambje, e kur të bëhet kiameti, u thuhet, adkhilu ala fir'auna ashadd al'adhab, futni familjen e fir'aunit ndenim edhe më të mëdhenshëm. Thot zjarri të cilët e kanë përmend Allahu në këtë ajet është për qëllim zjarri natën, zjarri në varr deri në kiamet, sabah akşam para zjarrit të xhehenemit. Sabah akşam para zjarrit të xhehenemit. Para fitirojnë në zjarr 1 metër, 1 metër dru, evnë 1 metër dru, edhe i fugin benzin për mi. Edhe e kallim zjarrin edhe e lam një 20 minuta të kallë zjarrin. Afroje pas natë zjarrit. Dil ti para zjarrit edhe rri. Të krejt apo? Apo të krejt? Të krejt zjarrin me çim rena. Ashtu e kanë tërheqje. Njët që kanë gjunat. Tërheqje, tërheqje njëri. Hop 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 hop. Ku? Në zjarrin e xhenemit. Gjunoj e tërheq njëri. Njëri hiq gjunoj e krejt. E ka gjunoj një farë tërheqje që e tërheq njëri unë të baje. Dhe kjo tërheqje është gëltitje për zjarë gjehnemit Allah në ruaj. Njëtë, tharë, që kur me afru zjarëmit, në këtë botë, jo një metrëve, shumë pak më konë. Shumë pak prush me po. Afrujnë nga të kavë. Munë është mu djekë, mu shkrip. Që të vështë të nejtë. Allah i thotë, sabah, akşam, para zjarëmit. E ditë në gjikimit, e shet del adhab, dënim edhe më të dhemshëm, i futën të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, për i shkoqve tjera janë, është një fakë. Një fakë do me thonë, me paracit islam, kurse nga mrejna me qenë qafir, me luftu islamen.
Ama pia është musliman. Kuse prej mrejna e lufton fejna Allahut subhanahu wa ta'ala. Tha Allahu në Kur'an, innel munafikine fi darkil asfali minan nar. Munafikat janë në shtresën matë poshtër, matë poshtme të zjarëmi të gjehnemi. Me paracit diçka edhe me mshif diçka tjetër. Kjo është merë rezikshmja, dëntimin matë matë që e kam bo muslimanve, janë munafikat. Damin matë matë që e kam bo muslimanve, janë munafikat. Ube bin Seluli dhe të tilë që kanë vazhdu gjatë historikët të muslimanve, terin zamanin tonë. Dhe në zamanin tonë, zulumin matë madhë, dëmet matë mdhaja që kanë shkaktu muslimanve dhe që në vazhdu e shmërija shkaktu e munafikat. Që janë likurën tënde, janë fotografin tënde, janë me mjekët, janë me pantolët shkurta, janë me kapuç grije, edhe mas shpinët më shojnë tapë. Edhe të asnjë nuk mush me diktu se kushta kam shkuar. A, por rral, e vërrejnë si kushta. Kjo është dami ma i madhë. Për shkak se jo besimtari, kashi e di kush është. A, munafikat janë shumë të që. Allah në ruajt për një fakut. Allah në mundsof me qenë të sinqert, ma Allah në subhan të alam. Prej shkaqeve tjera, që të këmë është a njeri i cili fle dhe se falë namazin. Fle dhe nuk e falë namazin, apo ka mësu Kur'anin dhe pasaj e ka braktis ata. E ka mësu Kur'anin, pasaj e ka braktis Kur'anin e Allah subhanahu wa ta'ala. Jam prej shkaqeve që dënohet në varë nga melaqet teri, kur tham dënohet në varë, është për qëllim derin kiamet. Qëtë si të vdese, pasit kaloj procedura e munkerit edhe në kirit, pastaj teri ditë në gjikimit, dënohet në varë. Pastaj preshkaqeve është njeriu i cili ka hëngë kamatën. Thamë që në varë dënohet për mbyset në një herek e cila është e mbushur me gjak, që gjdo herë që donë me dalë, dikush për jashtë jam shonë dhe pi prej sajna për shkak kamatës që e ka morë në këtë botë. Njëtë është zinaja. Njëtë është zinaja. E të gëmë hadith në pejgamberi së slem që i ka po disa njerës duke u djek në disa fura. Duke u djek në disa fura dhe në fund me loqët e kanë informua se këto janë njerës të kanë bo zina në tokën e Allahu subhanu wa ta'la dhe dënimi tyre është këtë dënim deri ditën e gjikimi, deri sa të bëhet kiamet. E lusim Allahun që Allahut në mundëson të kemi Allah në mundësof shëjtë lëkun, që mësë prejtëna në natë varë i hishë drejtën gjenetin Allah, subhanët Allah. Elusëm Allah që Allah të najfalë më këtët tona, dhe të vazhdojmë edhe me disa prej shkaqeve, pasaj të vazhdojmë me shkaqet që e bën njëri me pas përfundim të mirë në varën e ti tërin kiamet, o subhanëk Allah, muhamdik, shodan, la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.